Arritje historike për peshngritjen shqiptare Evangeli Veli shpallet kampion Europe. Peshngritja shqiptare Evangeli Veli ka shkëlqyer në kampionatin Europian i cili po zhvillohet në Tiranë, teksa shpallur kampion Europe në stilin e shkëputjes për peshën deri në 55 kg. Ajo tregoi më njëherë se do të ishte kompetitive pasi tre provat kaluan me sukses 91, 93, 95. Ky rezultat bëri që Veli të arritë të dalë më e mira në vendin e parë. Në fund emocionet ishin të jashtëzakonshme me peshngritjen shqiptare që e kishte të pamundur të mbante lotët.